Mirë më rama, shikus në dërum, mirë se ju gjetëm, ishala jeni shnësh, jeni mirë, jeni rahat. E në mënua dhe sonë të si shdoja o qeter, një opronë dhe një emision të mirë, e të ri, mi ushtime kish, ishala ma shumë mi ushtime kish se ju që nërvëzojna, po tash për ato që ju nërvëzojna në skena faj unë flutra, ka faj Simoni se këj shkru në skenore. A ma qka ka shkru në skenore? Ni, ta nuk e kom po, veç ni va që për sonë të qaqët mire ka shkru që e ka ullë në shirbet. E di këtu, klok, klok, në bo. Të që nëse... Mes ma qitë gungë në i njësë. Shikus të ndërumë nëse nuk ju pëlqen skenore, mos i shani flutrë në Hasani, në shani më një mu se une... I kam fojë. Na do me thonë, jem vish viktima në kitë ras zbatus të urdhënit, Simonit me jalujt skenaren. Qiviria i ka fojë. Po. Për në rysh i publik i dashtën producentat e misionit janë Hasani e Flutra, vish për nërse ati po dhëtë me potencu, këta janë gazdat. Po potencu, potencu. Arra. A, shkojmë krejt? Jo, nuk shkojnë, sepse unë e mu nuk më lëtë me full heq. Ku shë përkujdes? Jo, jo, ja, ka dalë, së është me përkujdes, së më lëtë asë me përshëndit publiku, në asë do me thonë gjelozia është në pytje, vjen kesh shumë për juve dhe, jo, Hasanit, jo, Hasanit. Ja, aj, më bacë, më më shumë shtimu në atë. Gjyshin e kom najsar. Shiku se ndëruar mirë se po takohemi edhe në një edicion të ri të Ministrisë së Shëretit. Faleminderit krejt juve që po gjeni ku me na shkru edhe me na komplimentu, edhe me na dosht, edhe me na qu shumë mesazhe. Ju përshëndes për zemër se shfat këtë si s'pumuj na krejt vëmë janë këthy. Sinqeresht për ju thamë, po ju jem mirë njës për këtë respektin që e kalzoni për stafin e Ministrisë së Shëretit për njëve treve. Për me vazhdu të tjem, ju kalzu kush për më vënë muni që ka që mirë edhe për më lynë që ka që bukur, që më vetje edhe Simoni. Është studio Elina, cila gjindet në Prishtinë, mrapa postës, malësoria, një make-up artiste shumë e talentume, gjithashtu për krejt juve që më keni pytë për dhe Qerpek, është Feria Lashe, se cila për kujdesët gjithmonë për Qerpek të mi edhe për vetullat, microblading edhe qka do që jasi, mune edhe asojnë a qesëm një adres që aty poshtë edhe mune me kontaktu. Feria Lashe, se cila gjindet edhe ajo të posta në Prishtinë që aty ofër me miliona estetikun, pra krejt ju vajza që do një mu do këbukur, ju rekomandoj studio në Elinën, mu bo të bukra, me që si make-upi shumë profesional, se dhe kush dënë me konë sa ma natyrali, mjë do Qerpek ma natyral, ja u rekomandoj me gjithë zamër Feria Lashe, cila është profesionistja e parë në Kosovë që e ka pru këtë parëzanoti. E, apo më lejani edhe po, mu, se si më një furi. Tash pra, pa humë bërë kë, po. Apo din, po. Son të ngënëm, po du me ndru pak formatin e marketingut. Hajde, u se edhe jam smut, nuk jam të mund diçka për lepostreves, unë i kësha propozu... Dubojnë, dubojnë me përshëndet. Pi që duhet me përshëndet këta shpanzërat tonë... Musë më shuhë heqë. Po pra... Bravo, Hasan. E, pra përshkoj me të parin me Dubaj. Dubaj gjinde është një lokal, botik, një viti, që është nga Gjamis u rruga që është këj lokal i vendosën thirët hë gjanuzi. Pra në këtë lokal mundi me gjithë lej krema për ftyrë. Valla, do krema shumë të mira edhe shumë healthy kishtë, sinqerisht, healthy i bjanë që shëndeshme. Hitha? Jo, hitha, jo, jo, po i kishtë do krema te për të mira dhe shëndeshme për lëkur, sinqerisht, edhe me qmime te për të vëllitshme. Ka loj-loj qajna, loj-loj vajfa zezë, ka mjollë, ka tesha, ka fustona për gra, për femna, ka tesha për fmi, si dhe mështë trenirë ka original, jo shka dëkë, si sene. Qështë të mi qabi prëst? Po, prash, në për të pazorit, s'ka atë, s'mu një me gjithë, po që. Kështu që, mës për të një kush do me shku mu vesh, unë përti që këti një vesh, se kërkos rëdish, po, me në rrungë pa garderobën, mu një me shku të Dubaj. E, tash, pa humë bërë kërë, shkojmë pro të i dyti. Të i dyti është Panteki. Po, mirë ko ka qëtu. Aaa, që po pëlqen i dyja. Që është me kry shkullë. Mu vesh, mu math, mu ly, jeni vesh, jeni math, jeni ly. Tash me këshune se në ka shpija më regullu. Po, me regullu në gilinder, në taroba, në ekse, në dirët garozhës për shambull, që pritën me qume mekanik, me dorës dhe vëllë hatrona. Për mu, si dhe mësë, më s'pëmamon mu. E dhe për mu noza, nuk jem keq, jem plak, më kalshu, tash ish mirë. Që këtë tanë të eki po bëjke garozha me digitranë. Me digitranë. E të aburit. Po. Afru është pak pa afru të të aburit, dhe që të rusit të qelë mu, ato që për qelën. Hinë mërë në aborë, tërë të rusë, mshelë në atë mshelë. Edhe praktike, do me thonë se shesin mu munu mi që mi qelë dyrt, po një kësisht edhe përjetën djenjën e bosit, do me thonë pitoj. Vështë që noshën, kërë dhe takë. Vështë që kjyra tu ka anën për pjetë, bërë. Edhe afru është të shpia, për me shdryp harqin, s'ki nevoj me shdryp se më konë të rashi ose bërë. A për din? E shdryp mërdhjesh edhe kështu, e qirë garozhen, hinë garozhen, klup,
e më shirë garosh në kol dritën, ta kada ka dalë ki, vakt, mi nëzirë, ketë horqin, pja tyti, mja që gruë, sadrë, se tash grotës, valoj hazër për lipin. Tash, kjo farë të anteki, bënë edhe gilindera, rëthuja, am ke thonë që është të shima me së mlemë rajt. Jo, jo, falë, falë. Se morë o plokë më rajt. Jë ti ditë sana për këllë. Qashtu, bënë për ko, be, qërem, përveç që bënë gilindera kështu me hekare me kështu, kjo përbëj ke edhe pe i gjomit. Po, po unë gjithë në Balkan. Për më smihu bukuria, se shpijesh, zakonisht do shpija fasada, po. Edhe po, këtë edhe bukër edhe mbrojtë se shumë të mira. Unë gjithë në Balkan, ti sheha njena, e kushia nuk shetë ju unë qizë të. Shumë interesanta. E tash, pa humër kërë, këthemi shkojmë tu miliona estetik. Ku mba porzu? Miliona estetik nuk konë për mua, për migjen, po. Se unë e Badehova nuk bona më i ri, kjo është për qiftin e kësojna dhe qiftin e juve, dy qika që jeni të gjiru që tu, edhe për këtë gjollin, nuk o, për Simonin me shka e shkatërojnë mazi, e bojnë heloq, që që Simon unë të tashti shojna, e ngujna këto, ka kalzën për milionën, shka bon, shka vynë, edhe shka krynë. E, unë e që aty që tha nuk është për mua dhe për Simonin edhe për këtë gjollin, nuk po pajtona, se në milionë anës të tik, mund me bunë ndërhyrja kushdo, ja, pa dalim të gjinis. Tut në kushkoj të ploka, e jon, shumë nje. Po e, për aty po, e aty existon reziku. Tu ma mirë. Kështë që miliona estetik është një prej qendrave më të mdoja estetike në Kosovë me një staf shumë profesional, cilë për momentin edhe këtë jave kanë një trajnim gjigant madhë me një esteticien të ardhur nga një vend i largët i botës, nuk e di i kajtë është saksisht. Për ndryshe, miliona estetik ofron këto shërbime, butox, filler, mezoterapi, pastrim të thellë të lëkurës me aparaturat më të reja në treg në botë. Gjithashtu për krejt ju vajza cilat pritoni me shku në fitness, ose keni nevoj me formësu një zonë të caktume të trupit, ja u rekomandoj miliona estetikun me pajisjen M-Shape, e cila një seans 30 minuta M-Shape bën sa 22.000 skuaca në fitness. Gjithashtu miliona estetik ka edhe laser për depilim të përhershëm, do me thonë. Gjithashtu laser për tatujat mi hek, kush jeni bo pijzhmën e keni shkruna jemën atë dëni mi hek ose vetullat tatu, mundi mu drejtu të miliona estetik. Shumë shërbime, që një gamë e gjërë shërbime, që s'po muja zvet mi nje, për ma shumë mundi me kontaktu në Instagram, miliona_estetik. E kse, më falë që për ndërplej. Se kime që, se jënë dëgro që jënë dhe shatu këtë gjësëm, zdi njëre autonet me shabonin a me hikmetën për shambull. E ka një laser mi gjabib matrion për momentin, që e bën eliminimin e përhershëm pa efekte ansore, vlemit si. Dhe me nuk gjonë në shpës mujtë qëtë. Ka efekte ansore, jo, kështu që veç ato qimet hormonale që jënë që ato nuk mundet asë një laser momentalisht me hek, kjo i hek edhe qimet e bardha. Mirë, ja. A e kryve? E kryve, apo. Para se me shku, përdu mi u kalëzu edhe dishka. Hajde. Par këtë ata që se din, ata që e din e din. Pa ata që nuk e din, na shumë frek e këna qelë një farë kanalli në YouTube. Jo kanal kështu me kozë, me kacija, bëdin. Ja, kanal në YouTube. Ta shë e mas mundim në gjithë aty me skje që tu në kanalli unë e koja më një sholë shqip. E keni shumë letë, shkoni aty bëne like, bëne subscribe, tërës në atë zilin aty, tërës që kur me hinë zonë të atë shkullë kur t'jo thirë korili. E që aty i gjonë një kërejt, video të unat që këna mi qitë, doj këna qitë, do halo këna mi qitë, këni më kënosh në akëshyrë. Ta është e masi ty veqë e kalzove punën e kanalit, unë s'pëdu mu nëllë, se kanali unë përveç skeqeve ka me ofru edhe skema tira. Krejt ju që keni diçka interesante me kalzu, për jetën e ju, ndodhit e juve, mirë është me na u lajmëru privatisht në për Instagrama tonë, në Instagram të amin Simonit ose të Hasanit ose në fanpage tonë në Datazoje Badzef, cila në gjarje që kena mi përmbledh, që ka mu dok ma e mira, që ata kena me përzgjedh me transmitu në kanalin tonë YouTube, gjithashtu e kemë dërmen me hi edhe live, po kismet, po të bo, kismet, po që keni mi zgjedh ju temat, për ma tutje, emisionin bashkëtem, hajde gjendë, pra, më sërëni. Si skenaristi u bu nërvëz, na i kërkojmë falje për bes, po vete... Ja, i pakarqen, më sërëni. Like, subscribe, kanolin shull, shëp. U, se më në tanë ushi. A jetë në që? I famë krejt. Pa, vetë tash të vishme hesë, unë e përshkoj. Hajde. Hajde, shijeme. Si që tash e kom autobus. Hajde, se pi kalzeve të Simonit, se ti folje bëllë. A ban, që? A ban. Atëherë, sonte, ju jeni mi Gjabib dhe Martini, do më thonë Simona dhe Hasan. Ju e një shokë shumë të mirë. Ndërsa, son dhe flutur ti e zana, me sami gjëzbi, po dihet, ti edhe gjyshijat jeni të dek une.
vjen keq, ju ka prek në ashta pak që kjo kriza. Ndërsa Simonit, në fakt Martinit, i ka ndodhë një fatkeqësi, i ka dek prindi e baba. Ju e keni për detyr me shku me i shprej ngushllime, tash me mgu mu, shkonin varre. E shrydzoni rastin, mas varrimit niva që po ktheshin drek, e nuk o keq me nxerr një racion të paktën që dojnë. Ashtë që të kështë të prit. O, ambasatat, kujtohet ato, besa, aloj për dorin. Do sa hana që asë të tjekrit. Do po, tepsia që janë me 4, ama është shumë e vërtet që që ato tojnë që s'ngi është. Po, shumë shishë me ham bukën në që ato, pas ka marrë mali me ongër në qasje. A pas ka mirë, dhe më thone e sërë me ongër? Ka mirë kështët, se kom një që t'pëlqenë që ato kështë fërtë. A, lukin me do fërtë. Valla, une qyshe një Martinin zbesoj që veç do të zona dyqysh me metodat e veta glamurose që i kam janë zirë me bimë dyqysh. Ta është ambasada për këshillën Martinin që është mirë për shpirt babës, me bokët se vapë. Gjithmonë, pa drekë se vynë. Se në shojë, jo, më thoni. Qashtë të mirë. Ishtë të fjolli, mund, gjallë. Po. Au, qum. Hajtë. A, zonje, zonje. Gjësh. A, sotë në e qizë bëri shka? Gjësh. A. A, por dhe njëri, a? Ka te e këtë qështë të ty? Ju? Më falë, I'm so sorry që po të ofendoja, ama bu një diçka gru, edhe të gjithë soheret bënë që ashtu full diçka për me përhup. Ama ati njëri mund është kështu mja përhup, tragin, ama i rënë së nja hup. Zërë të jenë të më kënu, a i thëmë. Qysh manë? Zërë të jenë të më kënu, po thëmë. Qysh manë atë kënu në zërë të tuja, i ki këngëtare mana, a ka bu në e album njëre. Të zurët e tu, ama si po kënoj ka në njëri, a ka në album të vetën. Jo, zemi, jo, qëfar albumi, jo, pësë album tash, po bëm kush ma. Jo, pa, o të dosh me bëmë muzikë, o të dosh me bëmë muzikë një klip edhe një spët, klipa, spët, a që thë një kongë të mirë, edhe tha që du me bo hit, tha edhe, edhe kom u klik u shumë. Ue, zurët e tu, aman, e pëse s'ka lëzaj shë njëri, adi, në në qyshe du muzikën. Ani kur shkoni me bu klipin, o merë, ma më veç gjëzuan foto njëre. Po, sa ku me morë. Qyshin zirë o njëri, tje e prim barku në i qëtë zurët, kështu bujnë klipa gjysh o njëre. Po, me mund me posë edhe një farë, a di një farë kunja të mosil zurët e mija kështu një në kojë. Oaj, gjë! U pëdollë, ku pëtë mu më shmenti. Për qka man, qka të bona qëtërë? Qka të bona falë që publik i doshtën? Që, qka i bona, a fa jenë të më knu zurët? Po, qka të bona unë tash? Qysh bezonje, kur bezonje dhe mu vedisu, kur dhe me të këfila të tru, te kur ma, hej, mlu edhe mëre lukë, thimin të më agrym, kupe. Unë normal jëmë shumë inteligjente, kredu. Oj, po dalë zërt, jënë të më gërgullu, unë t'jëmë, a mërvesh. Pala dhe une, ma ndi qa une. Dek të unë jëmë. Edhe une. Maruva. Mi tu man. Skina sen shpi. Po, vëlla man, kur gjo, veq une thasht e pres mamin, diri sot vjen pi punës, tani ajo na marën, diqka. Mom, s'ka vak, ne bom. Ty me të thonë të ty be me hëngërës, më nëshë lemë me bërë në shënë. Ja, ja, heç, bile, adin qysh, man, musu muna, musi hin, asaj punë, se une nuk di njëri, njëherja pata njës një pregadit të go me Google. Qysh, se hërëj? E kom një ide. Aj, hëna ideja që pëthu ti. Jo, aj, hëva ideja. Aj, hëva ideja, shkon, hëva ideja, që se, ngëm. Qysh, kuj, na, se i kishë dikë baba Martinit. E tash mas vërrimit ata nuk e lon pak këthy drekë, se marë. Këtë tash ka e në vërrim, këthy në hëndre, këta zonë ma shpejt, qukë. Gjithë ma në moment, apo si kërkuru dik gjysh, ja, që i qitë që në njëri një kësi pjatët madhe, ato mini të vogla, o man qush ma pak fy gulashe që atë, kur njët ma sheshëm gulashe që atë s'ko mangët. E, lezet ka pas. Man, adhe mu po merra që ka të gjithë të njëri, se atë skenare ke pas nësë me marë. Ku me të marë ty e? Atë tha që hajde përshkojmë që ma herët tha që kush... Pi unë të se kam si kundi që ka kom thonë. Rëti të rësë që tu, unë e përshkaj? Gjësh, please, t'lutë na gjëshë, please gjëshë, o ti nuk e din, a the jënë të të knu zorë, kur gjokë të të njëri me band jënë të knu. Krejt bashkë, qeni me orkestrë njëri, qeni të dekuni, jëmë disa të vjenë mame. Hajtë, hajtë të rëshë që të rëfë, asë më kupe, vishë më gëshë për të thamë, nësë më qesë që si majmonë, më zgëpë me fullë. Jo, të e dërë. Ja, e di, unë e pa ty, tje, kur tamë, shuj. Unë e pa tamë për një me më shile gujnë, mësë më mërë këtyrën, se dek është aja. Nuk është të ty për thmi, për burra, o, po, mësë i unë, hajtë. Hajtë, thanks, man, give me five.
Nëso. Pri gjysh se ti du të me pri. Pa të ham luk-luk, pa të knoqëm. Thanks, gjysh. Edhe mësojna historio njëri. Bomba, mi ki la dorët. Se, për shka? Po që kërë pas kanë gjitë peshkirin mu të erë njëre. Shuj, shuj. Se kanë do duke ti të më shirë. Oj, për dalë, pas të sanë që ti peshkirin këtë më shregoj. A, bo, bo, bo. O, këf, mira, Martin. Të më tjeta. Të më tjeta. A i mirë, si i? A i është nësh? No. A i njëra hasë? A... Hajde, hajde. A më unë që? A gjë Martin veç pak. Ju boft mirë buka o njëre. Hello. Hale, bot. Thanks, man. Ama... Në një gjithë sa lësë të në hëngër bukë. Në në kokë asitot, apo të kalëzaj. O, ku ki me që ma për të se dekë, mo. Në të qërët, mo. O, Martin. Marabo. Marabo. A ija, si ija. Me mërzija që për pakar cenë, Martin. Valoj. As pa ta jo, në ka dhimët. Gajret, gajret, që ki me bo këtonë që se ju dhe jemë, dikush me herë, dikush me vënë, mësë mërzit, s'ki shka bënë. S'ki, edhe me dosh më mërzit, s'ki e sopë. Ja. O, Agja Martin, o man, në bushlime, shpirti ti u preft në poqë, o Agja Martin. U preft me një thikë në poqë. Ho, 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 bëdëlicë, që si edhe u preft në cërkullorë. O, Agja Martin, u preft në cërkullorë, o njëre, ata është mirë bre. Po, më të dhe ato njëri. Që në me duhin, më të dhicë? E, a Gja Martin, si jom no comment njëri, shumë pun vika keqë, man. Thanks, man, thanks. Ue. O, bi për aktori, ka mu i dole me këta burra. Allohi, ka dole. O, Gja Martin, ti garantijem... Së po mëjme qira si transverë, dhe shë të fa kap. Së po mëjme... Se ka mërzi njëri. Ka mërësi, mësë ndërhypa lidhje, zonë, se vallohi qenë shpe. O gjësh, po që represent, ishe tri herë që shkojna, që shtë në për të pome, në për dosë, ma thujnë një që gjerë me qëka burë, o njëre, ja ka njësë me më komplikë. A mu i dole, o, a mi më raktore dhe i herë. Vallohi, ka dole. A të dhejmë ty se e ke pas jaran edhe ty e? Po, jaran e këmë pas, shë që konë. Shë që konë, po të kalëzën, shë që konë. Ju veç për mu, po për ke. U do kështë beshë bëmë në tamë gjënoze. Se du është bëmë në jëti. A du... Ta i ki mëllë në bëmë, sa më... A di me o konë burë i mirë. Qashtë është? Kalon kuj pa i bëmë një. Qashtë është? Qeri kërkuj su konë. Kur? U mënu në atë vetën, me jetu me njerë e me ftyrë, e i sholla ka posë ka me lonë për masë. Qa perran që jemë rëzit në ardhë më hëndë. O, shtu... Zonje! Bo, se të rest in peace edhe ty. Rest in the peace, man. Ja, ish prej angu shlinë. A të dhem ty, bocit? Oj, ju njëre. Oj, me të dhej. Qa, man, të një kalzova drajt. Thuj bile pak. Thuj bile pak? Ha? I? Oh. Ju! Oj, zonje! Aloj, bre. A bi bërë aktori. Fol, Martin, fol. Qëre? Baba, kur po deke, po t'leke jetim, thujnë. Po, po se se ki baba... A po që është me dal jashtë, ta Gja Martin, se hurën t'po me ta në ubune, asë po dinire, apo kesh, apo kona. A i ku t'fuj, thanks, man. Pa i njëherë po deke, baba, i njëherë. Me po me deke, herën tjetër me deke, ta shi ka mësu. Ja, lupi menga, ja, mund me lujtë. O, Martin, në skoj se nuk janë i manë sen. Po thua. Ja, vi që s'munë vetën. Po, sholla ka bo halal. Edhe leqes mu në vetën edhe bosh depri o manë masni. Ka bojnë? Depri bosh, vjen në depresion, dush me pija si sedativa. E hëmsh. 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 Pasun?
Apo delti në vend tëm unë aty. Okej, okay, ma në qështu, shu në dalë. A jene jo, Abim, në thonë, a jene kesh? Na shena rahat, jena mirë, haloni, herë. A mos la gjo kesh anina, ma? Ja, ja, qëre, po t'kallë dzej. A din, nështë ta morë me thonë, 3-400 punë i këmë lonë keqa mo, veç që morë hotri tina dhe hotri jetë, me orë në të po me se s'kumë pos vakt hiq me orë. Po që është përse përra në të orë më angrë, po përse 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 Po thëmë, këmë pos shumë punë, po hotri ishtë maj malë se gjithë shka. Për hotër ku morë, se keshë edhe në varim. A ti po ti sëmë po e se, pesa në mjeri, shkonë kalablak aty, Kete mojshin krytë të pusht, mësë bë marak se i kumnimi së ta vesh, ja bënën halal ketë, nej se do që tu mësë mëra me e njëtë, të shënë bëllë 5 sekundë se ja bëjmë halal kur. E, kretë ja bënën halal, e bëjnë shaman vetë me vetë i thash, sa në mire këtu, halal i kuf, po kanarë për shpyrtina se u konë burri mirej. E. Ku pëthuk tonë sa në njëri sa? Vërëm dhe, babës tonë, plëtë patë. Kalablak. Ja, Bib. Mos jetu rrën. Mos jetu rrën. Të ngullë, pa gullë. Ta ka ngullë fart. Nuk e kena bo në shkoko i kësoj pandemi, se kena bo pa gjemote, pa gjene, pa kësi. A, që kjo pandemija për të kalëzoj drejtë në kakojt në unë. A murë në qohë. Së konë kërkosh, Bib. A? Kërkosh së konë. E bëj shaman, thesha. Mos t'i shkonë që kjo pandemija, 5.000 vetë këshin orë në varema kjo. 5.000 vetë, se i kalon kuj pa i një mund, u konë shpyrë të bordë, kalon, shumë me dërët vetë. Qa e goti i gjinë të bo? Ra, pandemija në ndroj adetet. Krej? Në ndroj të pomen. Adina, a krej? A qësë one moment, a bon me fullu në gjësh? Ju. Po, po, bacit, po, fëll. A po, a? Po, po, fëll. E, fëll, që ngut ashtë se kjo jep një rëndë, që të? Se mas pari ju të vjetrit man, hani mut, më falë shpreje. Më falë shpreje, se gatin si shpreje në kamit. A këni hapë në bu kalajë. Fëllë, bo që të fëllë. Më translate, ma nësone, di me fëllë. Shqipjëm të fëllë. Hani mu që kështë ju kalzu, e në piskat një neve të rive, i thuni, në thuni neve, pi harron ju ka detat e qita adet. Këni ble ka deta? Jo, jo, adetat, po sori ma, na pi harrojmë traditat dhe adetet, e ju për veti, më sporim, man, ju plesht, i një të ilonë këto, a din që nuk ka kuptim, u dek njeri pa të pome, qysh, e deka po u po. Oj, shumë. Qështë e për të modë, se... U mërë mirë full, ha? Aha, e ke të notë. Thanks, man. E ke qitë një rënë, të kalëzaj, Allah më gjinë në unës. Sek, sek. Unë s'kisha dy qështë. E, falë në dire, shumë. Po shumë. Po përmisu, në apesha. Ja, ja, tartu. Se bep që soj pandemije bërbibis, a kanë pa të pome, pa dreka, pa sëndëjot, zot. Keq bolej, ka hu plezitje dhe dikës, e për para 7 ditë u kone, po mja, kur dekë, 100 vetë varëm, keq ata u thërshin, ndrekë, për shpyrë të rahmetlisë, hongëshin aty, gullashe, të këtiri në mëllëzim, tash, ja, mos, po qëtë kërë. O gjësh, anive, tha pa dreka, që po qumi, se i në ngullë. A qështu tha? Po, pa dreka, pa dreka, pa dreka, pa po, tha pa dreka, pa dreka, pa të qështu me po, hajde se s'ka bu këtu, shku në hajmë dikun se mu veç asë më ka rotë ligë njërë. O, analizën se u qumë, s'pa s'ka bu këtu. Po, dhe. E, a tja gja Martin, izi man, se na po shkojmë se kena me shku edhe me një dik tjetër. A në ani, mos leni zonë kesh, që ja, ja. Sa do një rrimë, s'ku ka kërkosh këtu. Ja, ti mos se mërzit ka fshna shemë, boj, dekni me dekni gjallë me gjallë, mes luj, rrështë tu. Se sot e kena rezervu vesh për qëto punë që ti. Në pas di që s'ka buk kur, që shorë dhe s'ka s'gjenozën mje, po të shorë shanë ta. Ndash, që shdojnë tash mos e një shu, shkare vesh e patë njetë me këtu i ka ka shorë e drejkë, tash ti. Oh, zoni. Hajde, po shkojnë man, të hajmë ka një hamburger që atë jashtë. Shu, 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 shu. Po, tash mos e keni vendosë me shkua një shkarë një prana, që është dëni, ej vala. Do, s'pas kanë hongër bukë. Po? O, Martin! Mos le në gjo kesh, ju! Ha? Mos le në... Që unë se fulirant ko ka gjo, që apë shkujnë? Jo, jo, si përma ki dhe në qenë. Për shka se dhe... Nuk në që më se marrë gjo pare? Po, që ka tha unë njëri se se mund rabesh? Tha si dëni, që më shkini punë në e kunë hom drekë, tha sa alo se kim këti drekën, hajde. A, okej. Ja, Martin, nga... Mos le në gjo kesh, ju! Kem të shku, kem të hekë, na. A mo, kalëzova që i këmë Ndash mos të një gjo kesh, se keni më shku za herë dhe që tërë të pomen e i kërë. Ja se e zonë, Martin. Së të lipë. Po ti ku ke shumë mërzit shumë. Zonë, një shu që i ronë bukës.
Po thua, ama mu po mduke të pak që po na fullerot. O jo, më shfa që këtë duke një unë gëmë. Ani mos ja zgatit të ashtë me janis, me kauzua të sturit, kure ka në ushtore, shto, veç direkt të mbukë. Sa mos një pegaj në shikjo? A, jo, jo, le. Që se të ashtë këne më lëllot të bukë, të i dukë. Morra vesh veç i pri, sa i farë punë në mashpej. Ma ti nuk e patëm njetë me nejtë, po shko ku i drekës, tham të hom pak, edhe nase nuk bën pa hongër bukë. Më shkuj, edhe më taksinirën ty e keq është. Edhe thujnë man për shpirtin ati babës tonë, thujnë është shumë, është mrekulli. Në, shumë, më se fë ma fëmë, jetë mrekulli. Okej, man. Qashto është? Po. Shkojnë do enxuj edhe i thujnë kanë hongër zona dhe gjyshi i zonës bukë, e ti parojë s'ku më shkuj. O, bëgma, o, shumë, apë të më hongër bukë. Po. Martin, hajde birë. Ti më shpritavsh qupire bukën. A? Të homë. Masi në the. Edhe në më zvënumi. Masi në the, ma herët. Po, na porrim këtu, ti shka. A pe o që i mollën në grua, shka. Zoj, a ka mundësi pra bukën të lutëm? Dhe zoj? Këmë më shtetë që zoj. He, shantë të thonë? Shantë të thonë? Kuku i dul, aj një karakter i dul tjetër. Po, tash është... Po, e marrëdhine, okej. O, mërzija bebat vetën. O, mësë mërzija që s'kishtë. Do, po thom bukën, a mëni me në prunë. Po, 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 ishalla, ja pa dreksion shojmë na, ja mos kide. Veç manune nuk ha gjithë shka njëri. Ha? Nuk ha gjithë shka. Po, thot, kjo, unë nuk muj me hongër gjithë shka. Se kje e ka me një nërë unë, zhjetë ka zuva. Në po me, Shka të dënë? Jaja, ta shka ka shëllu, ta shte? Po, njëherë, ta në më... Po, këshyri, a kanë bënë gjënë? Haj, e po jo... Ja me sigurit, po... Veshire se, a gja Martin mikrofonit ka ra zhage qënë? Po... Shka... Shka shka ti në rrimë shlirë, më së të shpitur? Në kohë se kini pas me shku me nëjtë po me tjetër... O, a gja Martin 300 erë në the, po shka se së përvatër tëmë për rina? Po, po shkujna në mësit hëmë bukë. Shola e hangër furën ama shumë lëdesh. Shusë se në të të ngamë. A frejë që të avëllim në njëre. Bane në lërgëjke, po? Po. Nëspe mujtë me mërinë. Po. Duk. Lukë, lukë, në më knoqë të të të. Po. Thanks, man, a këmë full mjetë. Për te njësë. Ta shkë në mi moshë brinë të këte në njësë, sër mos se kemë gojlë për bu. Okej, po, man, thanks. Se kjo është ma e re, thujnë, ma spore të rive, fëmive, do të se... Ani! Në, dërrujmë! O, man! Man, sore! Bof, mirë, bofët! Man, qa është kjo, njëre? Ha? Qa është kjo? Po, thëtë, qka është kjo? Pasull! Shpak, së është gjithë një minutë, dhe të vishë një sekundë? Po, thëtë, vishë një minutë, ta kërkej! Ha, hajtë, bofët, bofët, mirë, bofët, bofët! O, man! Ha? Pezë nuk ka në kësi tri pak. O, po thëtë nuk po më hëtë. E shka me bëta është me këta? Po që t'ja qenit o njeri ose gjujem për loga në i senë. Ja, ndë, ma, është të, Martin. Që une marre ho, se une se këm gojlë, shka qëllën e ho, a zonë njës t'kallëzullë, vëllojnë për... O, vëllo, këto e kena recycle bin në shpe, shka t'jetë hanë. O, gjysh, nëse s'thotë më se ha me zërë, ma. Ja, ja, ho, shumë A pëdhen? Ha? A bëth njëri, që i tha që tri herë jetë unë tha në njëri. Po, po, kuptim. 40 herë unë tha. Po, thët, unë t'kallëzua, vëlloj, Martin. Filim, tha që e komi një njërë unë, kemë pa që shka lazon një poli bëllonizë. O, mërzija, brebi, mos që e kosur, Allahile. Po, breve, na, që ta... Lazonje? Po, bëllonizë, vëqë djekë, si thu. Djekë, si komara. Po, s... E po me bretash këto adis. Pa njani bashkë të po me janë këtu se qërë ndohë. E qëfarë të po me, po një manë nuk keni lazanje për shpirt, ta ti babës të në njëre. Qëfarë po një po me e demëde e njëre e keni kështo. Nuk bote po, a një li e krejtë se ku ka out. A bon të akja ti e liman, bolonese. Ja, ja, shes, ma e shjarë o këtina. Ta ka ti e la për të ka ki. Jo. O man, li e krejt shpageta, bolonjeza, a mos keni shpageta o njëre? Shpageta! Iiii, fërë t'i ka hongër boba shpageta ti! Pas kam qëllu zara lëshme. E ani pro, pas i ka hongër boba, bire aksojt këtuve që t'o hongë boba. Sko! Jo, qasë që i ka hongër boba jo t'jo, a je bre normal jo gjësht. Pa ka hongë grëkë që i pas ka rrë ukejtaj para se me dek. Po, a? Ja, valoj nuk ka hongër buk tri javë dit para se me dek, s'ka hongër zënë vish me vështachke.
Vesh me qka po thot. Vesh po thot. Vesh mund të gjë na kanë. Tre ditë ska si ku gjëm. Ani pra ju bën fmir. O gjësh. Çu po çumi se pas pak këtu po për mua. Ja tash tash. Po beshuj. A din çka man? Prit. Të provoj edhe çto atë rreta vërtetë. Nuk qillon edhe çka kjo po shkuen ama. Falsore man, a keni nai pleskavic mos ju ka qillu razesh. Mos desuni pile krej. Po, ko, pleskavic. Thanks man, ani çu pjesa. Po, bëja hesmo. E që që i ka dhe qungni? E që Martin, e të zhjem orët i shpitonë e i! Thanks, man! E, që u t'jani që i për o pasullin? Lume te o gjësh... Një ta shta bjen përska vishë. Shpitonin, apë e ham pak salat, apë e gjyp... Jo, bë, që ka marak si bori, në hongën. Po, e ko pak asë, me lmi e sak si tri pa ta prish, pak, haja, haja pak të lakën. O gjësh, mu se ham e zër, bre se gërdi jak mi që u bo njëri. Edhe i ftof, të shoman. Që bëdolla e këshur ka rritë dhe ka boba e boba i ka një rritë. Që botët për skavicën? Thanks, man! Që edhe bukët botët. A bëdhe sa lot? Prit njerë, po, që të ma qëto? Më falë, sori! Ju bëf mirë, ha, bëf mirë, bëf! Ja! 300 herë nga fa, bëf mirë, bëf mirë. Më falë, njerë, a ki ketchup? Për këto? A ki kuq? A? Ketchup! Ketchup edhe majonez! Iu, farë të ka hongër, boba, ketchupin, bre! A një qasë një që ka ongër boba jo të njeri se e thotë su në qajtë e poshtë të manë. Vish me në gjy ka pak me ljoga, pëden. Shko bërja që? Ke qapo njeri. Prit që tash e këshyri mu se mërë mërë, ka talë zonë që tash e testoj. Prit. Këja ku ka një? Sko ke qapë. Eftoft ko ka. A i keni të blemi që të bleska vilës, asë i keni bove atë njeri, a? Se të ftofta ko kanë, edhe i fort mishë e manë, që vish kërka ja? Në në. Mësë, kërka e të une. Vështë të këshyri pak, në? Gjësh edhe pasullë edhe pleska vita. A pesha, të fash? Ju bof mirë! Faliminderë! Ja, be. Ha! Kemi se fëtë. Po, dhe? Mi se ku ka e bleme, ku ka reshtë, ku edhe ku ka... I pas ka dole a foti, mo që kemë se po helmuësh. Ti shbe kështu me të bleme, aspi që të një vetë, ha? Në dzuni pa i tash dish, baba, në dzuni pa përgaditë. Ja, po, a u konë i smut, heq? I smuti? Jo, jo, a u konë, a u konë i... Së konë kërkosh me po, asë i isa, asë. O, ma, nuk është ju kanë zonë për pa pregatitë njëre, se mu një vish një restoran me thirë me deliver, këtë ka objenë qëto. Qa po thënë dëllavere? Jo, valoj, nuk ka po baba dëllavere në kurra me tia, se biba e ka njohë të ka posë dhe shash. Po, lëvëllëte. A? A? Man. Merë, bib, merë. Po, po, a po dani dhe ti pako njëre? Gjënë pak! A bëjë dhe? Ha? A kam bërë nëjë pallon dhe të gjithë. Në fajnë, a keni pallon ma njëri? Pallon atë lakta për të taki. Jo të lakta dhe tërta, s'ko dërë. Po, që? Korë s'ka nejë, mama, pa pallon. Pa në që s'i ka në unë, s'taj me vetën, si ka morë. Që shko bere në një me fshiguen, si që shko bo e lo qika, he? Jo, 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 asë që i ka fshi baba ju t'kun të manë, poster! Ta është ma bjenë babës dhe të njëri, ma gërdit të të buke në njëri. Shka ki dush, lëp me stanin në gjemore. Nësë njëri, atë në gjypa këve të tesë, në gulla me që pleska vicën e. Ty ta thej. Ma. Ma mate, ma. Ma mate shke. Ma një, o, ma më skeri! A një ati dek një të është në njëri! Ma, se u shi baba e të të ma, isma, lje. Po, spat pa loma. Lje, sa se fshi një me. A një lje krejta që Martin, sorry, hajtë se fshimi për ka uqë, më stanini fshimi. Më spaj gore. Martin, nga është ka shure për marë, se më s'më të kësy? Haje, haje, o që. Ma, pse? Që të nëve mund do që këni, se ma shumë për ma firë, pas ube. Ku ka i ftaf, ta? Martin. Kur, baba, se ka hongë i ftaf, ha? I ftaf. Ani mirë doft. I pas ka hupë shia, kek. Edhe qërë e manë një shumë sërq, se të thash qërë e preska vica, bardë mrena. Vi që pas një kalzumi ishi në batë. Kanë këshyrë sa ma lirë këta ma qërë. A ma që ma rëthin që s'kifaj, a i që i ka maru ka fa, hamë në stani, restin dhe pizë të apaj shet njëri. Dere nuk bënë, ndorë së më bënë me zhalit, me kërësy. Sa o lëksë, a ndekë. Duesh me gjithë. Ku ha materiali maj mirë horqë, se koritësh edhe ti, edhe halë këta shojnë bopën për zdekën. O gjësh bra për ti, sa po kanë të në kohë. Sëmpe marë, vesh këtë paska lullë. Ha? Kur për t'ja futë si gazelë. A ti bukë ma, e shkoj. Nërë që shë që të dërë.
Këto bere, a këni dhe furë nga të? O manë! A gruja së për nga të nga dhe kje bleme të kaka. Kur se ka homër, baba, të bleme, në gjithë bukë qitë me ka pasja. A këni dhe? Po, po, po. Halo është. O Martin! O gjështë? Apo pina në ajësan, o manë. Po. Këtë të hona bukë! Isha bëdo me pi. Për mu një cc, sa të rashkë. Coca-Cola, man! Për mu që e më vinë me koksu. Dy Coca-Cola i nëjë bërë. Kofish nëshë, ha? Jo, jo. Bina me pi, se për nëjë fëtë. Coca-Cola! A, Coca-Cola, ha? Po që? Te lëgjë i manë se fotë, kej nëshë. Hes, hes, ma shpetë, hes! O, gjesh! Kukur, rongë, e. Eh, që shma prisë, që shkështë të hongër nëjë. Këpëtëm, në shlapit këtë ha. Po të shak? Se më vje ma sheshëm të qyshë. Ah, bom, bom, po një kipi Coca-Cola të vrebom. Që botët? Bof mirë. Me, zga. A ka pi edhe baba jo që se njëra? Një bof mirë. Parim njërë. Me se pesë. Vëzuar njëre. Me se pesë. Spas ka dhimë, ma të modhe. Se më të lonë baba. Ta është të qelë. Jete. O Martin! Po! Kur e keni qenë që ta se s'pas ka hesh as i shku me, o man? S'pas ka dollë gukësimi kejtë, coj. S'pas ka pusra hesh karrosi, bërë. Nëjse, bërë. Baba pun se ka pimo, s'me konë original baba se ka qitë n'goj. Ka pos baba në snaf. O Martin! Te të hom buk në së gotë ju njëtëm. Ko fshisht nash? Edhe ty, o man? Gjit. Martin! O, hajde bërë. E këtë qitë veç ka të qanin, o një. Së ta hona bukën nga, të goti shtej. Shka bere qojnë, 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 shka bere. Edhe mos ma bere traunë, se nuk e pi. Une nuk du, manë, une nuk du qaj. Kjo po thëtë une s'du se pi, për në me nuk e pi. A për dënë kësin në pampirë, së qaj? Një birë, manë, për mu. Një birë. Kjo po thëtë, se s'pe me bukën në gojë, hajtë, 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 s'pe di. Birë, njeri, birë. Për mu, se se pi qajën u nga. Ja, mama, nëse ndjek në ashtan shta. Ndjek në këtë që jesim piva, se mu më pi njerës që të nëjtë atyre. Ani manu në s'pëdu që ajse s'makona. Uj, bere ujtë thartë aki. Shalla s'na ka barë kjo njëre. Ujtë thartë mja blu se i frit lukë. Qum, e bere qajën, ha? Ja, ja, asban pa ta hesha. Ja, pa, ashtu kështu ma zbukë në shkën, o, ti gjojnë. Ti e din ma mirë se unë. A, tronë atë letë, bimë. Ja, ja, mos ma birë farë tronë, se më të rëllohë. Sërë fisht lejtë anë i mo. Ha, ha, gërë. Për dhe në ajzarë, njëra. Për dhe në fajtë. Në fëshima po, hojnë. Të dhe ku një kokëm ka në pëndonë edhe du po këtë gjërë. Ja. E ke fuzatë, mi buke ke hongërë, njëra. Që të kash kur thët baba ka piqaj? Ka kapi edhe baba, ha? Forte ka piqaj. Në kapi të unë atlik. O, aluhri, si së dore, dhe shka. Piqaj, arbezi pas ke qitë hit? E, ka mrena, o bim. O, man, a pi limon se të nuk e pim pa limon qaj në gjyshem. A pi limon? O, ko, fshë shnash. Bëna shnash, më zmukon shnash, nuk hom. Limon, për dhe ma pi. Baba, s'ka mujt më hangër tri javë. Tri javë s'ka mujtë, me veshtat që ke kanaj. Hajde po si ka hongës do ka po, sa ka po, në më si. O Martin, në qashë përvej, po, ko. Që të rongë shumë. Gjësh, se s'pëmerë një, ma një autoparjantë edhe me kukësu e morim veshtetit. Taka! Martin! Ko fshnësht? Marë u dhe guhën e Martin. Shumë i raun. Rama, në rama, leta ma pak. Ja, ja, shumë i raun. E di qysh, që biri që kima të në qesë vetë këtu. Kështë për thunë? Biri që gymat e qojit, unë e qez vetë shumë tronë ma pas ke qitë. Ja, më zbajgore, të unë ja qitë bulliti së rëzënë. Harë? Hetë. O, gjësh, o, gjësh, o! Ku, ha, zonjë, ha, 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 me shtarin që kemë ka përshë të... Gjiro, man, haj, të më gukësu në huni e njere! Ndoshtë besi, pa gukësu në sezon vetin që jëmë një. Ku, ku që nga ka kënë kuqë? Haj, haj, se ka bo, bo, ma si nëtë, pas që gjyma se ka bo. E, po, ta shtomo. O, me lëftar o ti. O, ku fshish nërë, se i një konë, falim i nërë për jush. Lështë. Me jo kremë. A ka qitë edhe bo, ma vetë qojnë, qëtu si gjyshja, po? Thanks. A unë, zë një alo, po da. Aha, më shtani që, në shpitoni. Këtë hojnë. Po, mu i ma njëre, thanks. Për me unë, a? A. Martin! A. A.
Në ashtë ta nuk pëtë qësë punë. A për ma pëtjelë qëto ta marrë me vetë. Qëto? Ta marrë me vetë. Më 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 si përzi lukë me asi. Pëtjelë ma ta marrë me vetë, se e kom një farë klyshin shpetësharën. I ratë sësë. E, thash ku qëka ja qësë, më së shkon pështë. Hani, se ta pëshirë li ka të bojsh me dollë t'i dira t'a ope, mos më rrëzë. Hani, jo, jo, së harë. A kuj, jo, pas bo mirë. Qëto, falim dirët, pësa tha mirë ujtë qëto njëri, u mjë t'a t'elpi. Jo, jo, pëtha është pasullin edhe që bukë, që ka mirë salot. Ok. Kena bo trusha, po. Trusha o birë qiti, pëshin që kemë, se si dihet. Buda, man. Qështë? Man, a kona i desert. Deshka? I zet? Jo, i zetë, man, i zetë, në kipa gjanak, të tjenë shpe. Ako në e mbëllëzinë, të tjenë, unë bjenë shqiqiri. A, si të pituar të va? Shka më dënë? Unë bjenë, man... Gukse, gukse edhe ti? Nuk për mui. Ma? Nuk mui. E man, unë e kisha hongër tri leqe, se përtë ma thënë, man. Shka, shka, ta shti bjenë. Një rëveshti me thënë. Martin! Shka, më bëtë shtu. Martin! Falemirë shumë, zëtë të është bërë qëtë se hongërë më ngitëm, e këtë tekë du, frimë shumë po marë. Falemirë shumë, po... Fratës man, ishala shpirti ti prehet në pasho njëre. Në tashë mëshë me di shka ka... Shka vjenë tashë? Ha? Shka vjenë tashë? Mas këtyne. O të këptoj? Mas buke, mas qoj, shka vjenë? Ane, falemirë si një kanë tashë një farvokë dhe është mu shu. Jo, man. Që është dëni? A din shka do të me hongër mas buke, son njëre? Po, shaj, jo pruna, po... Ja, ja, kujtoj, kujtoj, man. A si t'kujtojt? Mos buq. A din që t'bjem, pak... Tani, kur të hëngësht të ngritët. Ja, s'di, pasha zotë, s'di. Daj, zahera, se na dish boba, t'asha dis për muna... Po, për qasë, s'kishe di kur. Dezert, o man, ambëlsina, atë që... A din që ku nëja pjota për para në t'pome me kotër, që ta që t'shim pas ullin, gulloshin, zavotën, edhe një ambëlsin. Qa po jem të e prit? Që ka jem komarak tri liqë. A edhe amelzina pëtën e? A, pa amelzina nuk shkanë. Mund seshte du në ajtor të pashlak, ju së pëtu. A din qka, a ki tri liqë o njëre? Tri liqë. Aj, po këshyurim në ashta. Se, qëre, me hongër buk, me pi qaj, pa amelzim, na i shumë qu. A mu pëtu të pokorin të shti, për pak, më se le. Ja, ja. Qësht, ti qka bëne? Mu, bi, ma! Kjo koma, na, nësë këmë kryo, alo, kjo kokësit, marat tërë lije që t'ka dëzaj, mu bim të lumma, edhe baklovë, të lumma edhe baklovë, mësëm këshu si, uat, shko bimi të lummat edhe baklovë, a më nga, më mi ullë të lummat edhe baklovë në shërbet qëllë, mu mi bo, me më pikë, se kom qef me më shku i orë këtë purë, edhe më mund gjitë gjithë të përho. E tani mi t'ja fut flokëve, me që ata... Hec, hec! I rrinë tani me gellë. Mës t'a ka përcena i falizit i sa. Jo, jo, ani, ani. Unë gjësh, unë gjësh. Na, thaj, kejto, man. Shuj, se va, asë në unë në shpitë që shtu. A ma gjësh, asë në unë në shpitë që shtu. Kur ke li t'i këna ugrë si dorë, kësë mo. Kur shka këthë i mo shtu. O gjesh. Se rahat s'pa mblesh, shull. Aj, aj, kur pesha pishkirin, bëj babun, bëjtojt, për të ka hongër, ma klovën e të lumin, babun. E kështë pas babun e hongës, bre? Kështë pas hongër shumaj. Qështë që ka dikë, si shkun t'ju fikë. Për ka dzej. Qështë i bash. O gjesh. Sa ki me botash? Ha, që kem që tërli. Thanks, man. Kjere? A i ke ullë mirë në shërbet? Ko, në shërbet? Ma që i të vilushkë në duke, për s'ku gollë, se unë edhe me gjishtë e ho. A ta ndrej? Ko? Ja, që? Vi që lëpi njëherë u kry? O, gjesh, o, gjesh. Puq, stash, veç, kur në bune. Shuse. A më dhe të lungë ati? A po dhe në tri leqë? Pala bre, a bi barakhtoris pasat mërzi vim të matë modhe. E gjvallam. Ja, nuk ka maron se me dikë boba, ishka me dhvinë ma shumë. Po... Eee? Ho, kërku e pak kam e lëzë. O, gjësh. O, gjësh, bre. O, e kom bre një pikpytje shumë. A, tu kajtë, a, tu keshë njërë. Martin! Falim. Mi paske ullë, bëllë. O, ka pëshnash edhe ju zotë ju lash nash. Falim njëra, mo. Mana, i kini bleshë të amëllëcina, nuk i kini qitë vetë, a? Po, thërë. A, bërë. A, i kini bleshë, bleme i kini, nuk i kini gatu vetë, a? Jo, valat bleme, bleme. Qysh, be Martini një konë shpije fërë, shpije modë dhe maqene pas një lëshu kejtë, as t'ju bojnë hizmet grata.
E di këtu vanë të kitës me une? O? Që nuk kohë e shpijës, qëre? E tërë, të? Ha? O gjësh? Ha? Ruje se po t'hypë shëqeri o njëre. Jo, përse kom gajtë përse të tërë. Po vesh tani me tra koronavirus e zgjena si insulina me brejnë. O, është me le, më ku gjëmë. Ma tërë? O, hajde birëm. Nuk mi pas kërë ujë bëllë. Ka shnash edhe ju, zëtu lash nash. Ja, pas ka teshë gjithë gjallë bodovë, në që të po. Ta për hama të shmajtë. Ja, Martin, thot ako, kanë qëre? Qëre? Thot. Po hajt, pe ho, që ton. Masi ke pru, edhe mos më korit. Farë ti ka hongër edhe baba të lumët. Kur për jo shaj... Në fund ti kënish hongër më lëkat edhe i shumë. Martin! Qape. Qëre, Martin? Mërë, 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 mërë. Ha, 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 mërë, mërë, i. Halal, kur? Gjini nënës. Që pas ke bot drek, e qaj, e o me lëzim, se qëre. Me lumë, baba, e vlet halalit këtë dynjo, nuk ka ma mirë. Ti ju bënë muhabet, miqve e arona që t'vinë me t'pa, i shkojnë se vapët, vapës të vërja që. Inshallah. Eh, qështu? Amin, amin. Jo, li halal, ka mundësi me që vapën në gjenet. A i harami e merë në qafë edhe vapën, se bënë vepra të që janë këtë dynjo, a që i shkojnë. Bënë ta zapa, a që i shkojnë dinimet. Falë, falë, falë. Kënë shmojt, të dinë ti. Tak ta provoj pak edhe baklovën, më shkoj pa i provu kejt se ty tjetë hatri. Ha? Ha? A s'kja? Koka. Që këtë dhumi ma ka fili qështë? Jena, si. Veqar. Si bëja është ka koka njërë. Martin! O, ka fshnash edhe ju zotu la shnash. Hale, pa në gjysh se ka me të qushit. Pa, shnu në në bose baba gjonë së dush. Ami? U, ha në ka knoqë. O, gjësha peta! O, këtërinë, unë e mirë që të bëjtë. Po, e di, veç. Martin! A, kanë ta. Ta zhëzë në mënë, që? A, e pedena? O, që ke, që shë e di rani në unë. Martin! O, ja. E, që ta është? Në mu ishtë me di që ka shkën basa me lëzimit, që atëherë e di që kalonë moshkëll halal. Ma nëse edin, 5 sheki nëse edin. Po të sheni Kosovës dhe mërzia dhimbjes, a ke? Po të, mërzia dhimbjes. Po thëm, në mojsh me qilu që tash. A mos nërë gjo kesh dhe ishtë? Ja, te i qëtu, halal t'ku. Te i qëtu, zotë i dhorë, bere qëtë në ke knonë. Vesh të se ki pa luhë ma t'lak ta se po më gjitë në lullë. Na qilonë, nga, mojsh me ditë masa mërzimit, qka shkon, halal t'ku. Ta pranej. Hajta, Jean-Martin. Më ishme dit? Qësh? Masa me lëzimit? Masë që ty në kejt, qka shko në fund? Kur shko ishme nej dikut, ta qesi bukën, qajen, mbëlsinën, tani? Tani shka? Për finish, tani? Hajde, tani? Ja, mos shëni kusurë se ade edhe vëjim dhe mërzije, përshat... O, nuk t'kina e pare me na fy kusurë, man. Në që 30 her jetu na fa, na këthen, ja këthen gjyshë kusurin ma vod. Që se, s'ko ka t'jo kujtu. Po, mas bukës, ati ka zejo në gjyshë, se kur së mlat me pull. A më vishka t'jo shka për t'hoj. Po, po. Që se zonja ta në latin? A e din qka do ato njerë? Ha. A të bojna si taj milioneri me pytje. Pem? A, opcioni A. Pem, opcioni B. Kafe, turke, opcioni C, uj, qëlloja. Ta kina ofru pak. Ama jo ujt, që jesh më saj është me mosahre. Po, po, kështë të blem ujën, hajte më stërën se. Cëla është kam për shtyne? Ujën është ta mas buke ujë. Mëjk, mëjk, vrung, nuk e ke qëllu o manë. Adin qka, për më shmërës gotë, s'ko ke kërka pëm. Po, li pëm, kja kini. Vesh pak, ve më zbën e hajgore, se na kina të po me kina dhim. Jo, jo, shumë fër Në pome. E kjo dhe po gjunë me fjallë. Qugjë është përshkojnë, o? Qugjë se po fulero. Vishë të thamë gjishka dhe qurë mina. O Martin, kjure e bo të shka për të thamë. Se unë e kam mërzi, bibo. O, edhe na tonë ke mërzi, për shtaj në orë me do mërzin me ty. O, mos të shkojnë që ke mërzi, unë e tënë që t'apetit, se unë kur t'mërzi, da më shto t'apetit, edhe gjishë. Se Unë e di që s'këna orë në restoran, këna orë me po, e di që t'ka dhek boba, a më tash është një farani, e më se prish për pak, Martin. Te që të e për unë e mirë, më sukurit ma s'mëromi për dëpem, hamon. A po po e prish, ja? A? Li që e prish. Po vallohi, po t'ka lëzëj, ja mërë ftyrën edhe bobës, a që e ku e ki? Janë, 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 janë. Birë i pem, birë tu, birë edhe më së ngëm, birë ma shumës, birë vish pak. Janë, janë. Q
çkat ne, te morëm me veti na. Po de. Ja çojna lepo dhe për kojshi o gjë, se mos po më të mongin ai ka. Jo, jam çaty, pse më blej me parë tu kon. Po de. Look, look. Po. Lek. Allah zvanuat se. Mhm. Oh, forti ka hongër baba, Ahmeti po shpirt. Ti stas lojë. Po shpirt. A ti vlon shto se po po vjen, po vjen ta bëh kja pet pa vot. Çe? O man çka janë këtu oni rre? Ha. Tu, çe? Mulla. Edhe banone. As kwa ki vini rre? Tu si hoç tu. Ma Martin, ma Martina do më na un jonj. Ne do më mashtru me mulla. Pem, pa, am lyp pem, po, po dhe? Martin, po, am thot mos e prish. Kivi, po thot kja. Kivi, ose atin qka man, mos unë gushta, se garancije të e di qka është, mango edhe ananas, please. Ah. Mango edhe ananas. Mango, po thot. Edhe ananas, ama ananasin prej arrin s'ka t'holla, ko qef. Op, mos e birë kështu se s'ka me qka mi mshua njëri. Mango, piri. Nese nuk gjon mango, okej, okay, edhe një orët kokusit, s'ka problem. Po. Mango ja, me orë. Ja, pini rata, to am din tani HS Flux e u shumë helpe. Mango me orë, apu. Jo, kokos, art kokosit, selak. Mango shka, dhe. Ha? Ma vun të shpia ta spjedoj në Google, se ta tal kalzuti se... Qo shka, Martin, biri? Qo, kësojnë e biri kivi, a mu fiq. Ha? Fiq. Fiq? O, gjësh. Alla hile mos shenë i kusurë, se... Jo, jo. Ja, ki? S'na kanë qëllu. Ha? Gjysh me s'kan qillu që fa shpije më dhe një, unë një kumë ditë për dëmaqina juve, për ju s'ku kështë i kërku ushtë, re? Që për për qëmi, me s'ba hajgore për dë pëm, ama gjysh, dhja gja Martin që më fund për shpirtin e babes bërlëk e kebu. Ha? Për që do mos ka më tu një, shkën a i baba e jotas djothas, ku ka pas më shku, ma i tas a djothas. Ko, të për në që këmë hapa Allah më të shuja. Në ko, s'kan qëllu, valoj. Qysh me s'kan qëllu, api, dhe 50 evra shko blivish. O, gjësha. Nuk bën më korit për pak, a koritit burri për dhe pëmë. Hej, për shka i të lunë, tonë këtë farë burninje, tonë këtë farë mastrofi, i të lunë për kjevi. O, s'ka bre, se s'ka posë problem. Ani qërë vish pak, që shopën vish pak, se ku po të marketit e na poshtë. A ka mundësi për mu strawberry? Do you know strawberry? Dredhës, man, dredhës. Veç, a din qa përdu, man, kur t'i blien drezat, a din ati që është një qëkullatë si fonton, që lëshën qëkullata, ta një si ashtin ata shkopa drezës, edhe ishtin në qëkullatë edhe e hanë. Se, s'ki faj, a din pëse për ta spjegoj, se ju i kini në gjynë shqeqen, Roman, për para, ta është një si fonton, është tri koqe, edhe bën qëkullup, qëkullata bjen që të pushë, njëre, ta një drezën e shtin që aty, tu ta spjeguja. Që tri herë i të fonë, shka për thot? Ku ku lëngë për guje për shumë kofikë. Ku ku fjallë kam dullë. O, qësh. Da, ma hi, shka o që e në. O, shë të do, do manë është i ndrezën, ju më njënë shqeqerë. Qu, qu, Martin. Qu, ej! Po s'ka, bre, bërë. Po lëngë ndrezën, mishtin, të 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 Po s'ka qëllu, bre. Qu shka beri aksoj kivin edhe drezën, mështimin, qëkullot, a mu, kalzova fiq. A ti s'ke ndrojnë, bre. Ja, ja, nuk e në kom marak fiq. Qu, më se le për pak se koritësh. Legjë. Qyre se unë një maj vjetër si ti, di të sene. Unë për ty e kom si na shkuaj me në pahit. O, qesh, gjithë duan moment, sa ajo qëkullot a shta shumë ronë men, më se rano njërin, se du të vishmi rezervime me morë. A din qka, unë e Boston po du. Boston për dhe lisa jam. Qushka, meri tre Bostona, unë i zgjë edhe këtu cilë maj mirë. Më zga bëmi nuk, Bostonat, me kësi. Mi morë. Kumi nuk e gjësht pika ati, mre, da i normal. Ani, me lëz dhverë, sa të jam pa pjek, me lëz të pjekët. Qa si shka biri, e për mu, biru më pjepën. A? Dy febimi. Milëse edhe ujse. Lakët edhe tërt. Hec. Qa je të thonë në gjësht qysh bret? Pjepën po lypi. Qysh bret lakët e gjësht. Që se pëmë gërdita, kejtë? Ha, ha, të qikë, ma si jemë të të shpizera ofti. Ku me di ku nga bjenë ngruj, ma. Që? Apo qohë jo? Ha? Jo, apo qohë jo? Vesh ti hojnë a qatua, nga ta një shkojnë. Po, pa, vesh ti hojnë, me shtlonë aty më kori. Apo qohë e pishtushit? Ku me shku një edhe? Ku me shku na? Se me shku? A hangër të bolë? Po, falem njërë. Yes, thanks, man, që? Të kukësu jeni? Po. Për skavicën sa gjysa të vëllinës. Po veç pa keqapi pa majonezë, man, edhe u kanë guri e furt. Pa, ishko më zve. Plus e blime. Tri shorte salate i kene hamër. Po e se këmë shtin në gojë heqa ta. Se këmë arak borë. Bok të këtë e një lullat. Po, buka e blime.
Po. A me lzina, me trileqe, me lokum, me... Po, me... Me baklov, me krejt. Po, zblije, me të lua të shikon të thot, unë thash, ullë mi, shërbet shmi kishe, ullë, pa ndosht. Coca-Cola, lëpë tja o pruna. Po, po Coca-Cola ka ki kështë qirë për e kështë so. Nuk i kina pije që kujë. Qajin e lype të pruna. Qajin ma kështë të tjithë, pa pi kështë qirë të tronë, më zvet e lash në gjyës. Edhe pem, lypje edhe pem tjo pruna. Amon, mëllë dhe mëllë, banone, banone, hamaj mëllë. Klasike jo në manë, qëto i ka qëtë kosh? E këtu mo... E tash po thonë për një kivi edhe këtu. Për një fish e prishja. Dhe, burë korë, nuk e di ku koritet edhe ku që bohën burë. Po, qëre, ketë për ketë që se në anë, falim njërë shumë bukë për mësë nuk jam. Amo, ketë ketë, për kivi belo edhe për fiqë. Ju në kisha shku në ku më ditë ku mu, si kësha leon më korit, shpinë tem, familjen tem, babën tem, edhe qëre, mu në shumë leti më bo si bep babën me qupër gjinem. Se onë se bep me shku në gjinem? Pa nuk i nërën me safirët, nuk i nërën shuk të babës, nuk i bën ikram, nuk i bën hizmet, shkona i zhulli, që si ka jemi? Si ka jemi? Po thu për kivi më shkon baba në zjerëma? E valla, s'pa me interesa në shkon rëtë, co më Bu dolla një herë. Merë këto, i të mapë shtilë në morë me vitë. Po, hiqë me si a du, veç që t'u merë vitë. Hajtë pro, man, veç. Që? Kapi kalëzën kja une. Ljubë, që shë apë të thëmë? Edhe mua e nalë mirë. Kapi shku, baba ju e të në therë. Po, jo në therëra, ke po hënë therëra. Ka me të shku, mua e në mashë apë të thëmë. Me të zhenemit aty. Ha. See you later, man. Ty e me gjithë babën, po këta ku kanë familje për qëtë, mërë unë këmë e Pisi një herë, për kivi e lohe, hej, për ty e këmë, ta shti, miru ti me vetë vetën, këmë të zbiftu, boba, në mërë këmë to, për kivi dhe për fiqë, dhe herë e kësha shlapit, klep, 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 e kësha lonë. Hajde o gjështë e përqë. Puh, ta marë. O gjështë, o gjështë, hajde se përqë. Hajde se përqë. Edhe një herë me dikë, boba, se zdvimo. O edhe ky me dikë, se nuk zdvimo. Haj, tungi. U farruf, si me shkako. O gjështë. Shpirtja ati tipit u preft më poqe o njere. U preft me thikë më poqe. Si u preft në cirkullor. Shpirti ti u preft në cirkullor, Roman. Apo? Thanks, mos kesh se kjo po konë zë s'ka kupte. Rest in the peace, man. Ato dhend. Jo njere. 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 Bile pak, thuj? Bile pak. Oh, Martin. A gjaminjo kje. Jo njere, nuk jam në gjaminjëm të pome. Mus falpalidhja o gjë. Po, do një po. O, Martin, më së mërzeto, Martino. O, Martino, se nuk bën me ku kotë. Nuk kotë, o, Martin. Si su në qënë, Martin. Thuj bile pak po, njëre. O, lje krejt. O, lje krejt, o njëre. Po, bo. Po, bo. Ku vëkë? Që është dani, që është dani. Rest in the peace, man. Po, ka bukë se t'i zhë. Amo, kalëzova që i këmë në unë ishin mi punë për përhotër, se thujnë pa hungër, di shka nuk bënë. E, afrujshtë të vëllinë pak më ngatë. Pa, më sledi zhoke, shë o bibo, se kini me shkullot që të pa me nashta. Pa, zomë. Din që shoma, nana njeve ja që jesëm e kemë një qenë, do burë. A haune, se që këm gojle une. A kje zgjet, ka zhove valoj, që e ka. Ma, së ujë se s'kam kalëzëm. A mu ti... Ma, kur ka dik, baba i gjyshit nga kena pasa si të psia me 3-4, këse. Paq, në unë se baba gjonë së dungë. O, gjysh, urna, po. E që ta është ti? Në mujsh me di qka shkën mas e mëllëzimit, për në me. Qëre, Martin? Që ta është mujsh me di? Hej, për shka i të lëmë tënë këtë farë burninje, tënë këtë farë mastrofi, i të lëmë për kjeve. Allah, Allah.
Po pra, edhe për fit. Morë dhe të me talë. O, zëtë. Ani, shka për gishtë të unë? Po, s'ka shëllu. Ani, s'pasa. Me suli, ishko një fëtë. Pleska vica, me zre. Pleska ke qagë. Salat. Au, salat asë që këmë shti në gujë. Plus pa keqabë, pa majonez. Pa të kuret. Salat. Salat asë që këmë shti në gujë, gjonë. Ta të shtru. Po hajt. Po thu për një kivi edhe për një fish e prishja. Aaaa, kur nuk e di burri ku koritet.